edhe u bë sebeb edhe i fluturimi i parë i drejt për drejt nga Toronto në Tiranë, që një pjesë e mirë e fluturimit kanë qenë nga fluturimi në orën 2, kanë pushuar pak orë dhe kanë shkuar direkt në protestë në orën 7. Ka një rastësi të çuditshme, sepse për këtë fluturim unë kam lexuar një status, një qëndrim të kryeministrit, i cili e përshëndet si një arritje tjetër të klimës mirë të krijuar për atraksionin, për tërheqjen që Shqipëria ka ndaj kompanive të huaja, ndaj bizneseve të huaja dhe ndaj turistëve që vinë në Shqipëri. Ajo është pjesërisht e vërtetë, do të thoja unë, por jo aq sa bën zotëria, sepse fatikisht ngërçi me këtë fluturim, ka vite që planifikohet. Ngërçi me këtë fluturim ka qenë pasiguria në raportin e Rinasit, në raport me kontrollin edhe rreptësinë e dokumenteve, në raport me njerëz që ngjiten për shkuar në Kanada, pra duheshin ca garanci aty. Po janë dhënë me sa duket, janë mbritur garanci dhe kjo nuk mund të mohohet si një arritje e qeverisë, apo jo? Unë thash, është pjesërisht e vërtetë. Ajo shtohet dhe zbukurohet. Cila është e pavërtet në këtë që thotë kryeministri? E pavërteta është që kjo është ekskluzivisht funksion i kësaj qeverie, pra ky udhëtim është planifikuar dhe diskutuar që unë kam shkuar në Kanada para 23 vjetësh, që flitet për këtë fluturim. Edhe janë bërë përpjekje, është lënë parzdorin farkohe, është rifilluar përsëri, janë pjek disa kushte që ky fluturim të realizojë, sigurisht që komunitetet huaja kanë interes. Pra në momentin që dy qeveri